Konflikti në Gjergji vazhdon të jetë në qendër të debateve, ndërkohë që fuqit botërore janë angazhuar në veprimtari diplomatike për zgjidhur këtë problem. Por sa ndikim do të ketë ngjarjet në Gjergji në pozitën e shtetit të ri të Kosovës në botë? Si do të ndikojë ky konflikt në marrëdhëniet e Rusisë perëndim? Apo shkon bota drejt një lufte të re të ftohtë? Kolegu Ilir Ibrahimi bisedoi me analistin e njohur James Dobbins dhe sjell materialin në vazhdim. Konflikti në Gjergji solli kujtime të një kohë që shumë njerëz kishin menduar se nuk do të ktheheshin më. Ekspertët e krahasuan surmin rus në Gjergji me atë të Bashkimit Sovjetik ndaj Hungarisë dhe Çekoslovakisë gjatë luftës së ftohtë, ndërkohë që armja e marrëdhënieve të perëndimit me Rusinë interpretoheshin nga këndvështrime të ndryshme. Në tërë këto debate një vend zuri edhe Kosova, e cila nga pala ruse shfrytëzohej si një lloj argumenti krahasues me Gjergjinë. Por sipas ambasadorit James Dobbins, nuk është në interes e Rusisë që të bëhen krahasime mes interesave ruse në Gjergji dhe Kosovës. Rusia, siç e dim, nuk e ka pritur mirë shpallin e pavarësisë së Kosovës, por nuk mendoj se është në interes të Rusisë të paraqesë Kosovën si një rast presidenti, sepse kjo do thoshte që rajone separatiste brenda kufirit rus do të mund ta bëjnë një gjë të tillë. Zoti Dobbins mendon se krahasimi ndërmjet Kosovës dhe Gjergjisë nuk qëndron duke pasur parasysh edhe faktin se Kosova me zhvillimin që ndodhen atje e bëjnë atë një rast të veçantë. There's a long history here. Kosova ishte e viktime një spastrimi etnik me përmasa të mëdha. Në bazë të rezolutës 1244, Serbia nuk kishte më suverenitet mbi Kosovën. Kjo rezolutë kërkonte gjithashtu që statusi i Kosovës të zgjidhej nëpërmjet një procesi ndërkombëtar, i cili ekzistonte dhe që bëri që shumica e vendeve të vinin në përfundimin se Kosova duhej të bëhej e pavarur. Por Gjergjia, sikur edhe Kosova, është një vend shumë pro-amerikan me aspirata për të antarësuar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Shtetet e Bashkuara përkrahën fuqishëm të ushtruajtur revolucionin rus, i cili solli në pushtet presidentin gjergjian Saakashvili. Të dy vendet për një kohë të gjatë kanë pasur marrëdhënie shumë të mira. Por kjo, sipas zotit Dobbins, i dha Tbilisit një ndjenjë vetbesimi të tepruar që ndoshta çoi në operacionin që ndërmori në Osetinë Jugore. I do think that the United States was incautious and mendoj se Shtetet e Bashkuara nuk kanë qenë shumë të kujdesshme në marrëdhëniet me Gjergjinë, duke armatosur servit ushtrinë e saj, duke përkrahur antarësimin e saj në NATO. Kjo krijoi një ndjenjë tek udhëheqësi gjergjian se në një rast krize si kjo e tanishmja, Gjergjia do të tërhiqte një përkrahje të madhe, gjë që nuk ndodhi. Ndërkohë që perëndimi po këmbgul për tërheqjen e trupave ruse në pozicionet para konfliktit në Osetinë Jugore, mbetet për të parë se si do të ndikojë kjo gjendje në marrëdhëniet mes Rusisë dhe perëndimit, veçanërisht Shtetet e Bashkuara. Konflikti në Gjergji ka ngritur shumë shqetësime se bota po i kthehet sërish një luftë të ftohtë, por sipas ambasadorit James Dobbins, Rusia kurrë nuk do të mund të ketë fuqinë që dikur e kishte Bashkimi Sovjetik, pra do të mbetet vetëm një fuqi rajonale. Për Zërin Amerikës, Ilir Ibrahimi, Washington.